Ditën e shtunë, temperatura maksimale në qytetin e Pogradecit arriti në 5 gradë Celsius dhe kjo ka bërë që lëvizjet e njerëzve në rrugë të ishin të pakta. Megjithatë, temperaturat e pafavorshme nuk i kanë ndaluar qytetarët të bëjnë shëtitjet e tyre të përditshme buz liçenit të okrit. Ndërkaq disa të tjerë kanë preferuar të qëndrojnë në ambientin të mbyllur atë shoqëruar kryesisht nga familjarët e tyre. Ata kanë shfrytëzuar më së miri ditën e pushimit për të qëndruar më pranë fëmijëve të tyre, me të cilët gjatë javës e kanë kohën më të kufizuar. Po ndonë se moti nuk ishte premtues, turistë sërish e kanë zgjedhur qytetin liçenor për të kaluar kohën e tyre të lirë. Tek tuk në Peruk, shehte një vizitor kurios.